i të vrarve nga sulmi me makinë bomb dhe adobuzve që barden Sirianët që po evakuoshen, ka rritur në të pakten 112, ka thënë grupi monitoruës. Pëshkojësit sirian për dreta e njëriut, ka thënë se civilët me styre dhe shumë fëmi që po evakuoshen nga dy qytete u bëshenjese rëshpërthimin në përëndim të Alepos. Pjesët tjetër e viktimave janë puntorat e ndimas dhe rebelet që po e në autobusët. sulben dhe civilëve janë shtuar në dieshëm e fundit në siri, duke shkaktuar